Policia shtetit në qarku në Durusit ka zbuluar 35 kg lënë nërgotike të lojt kanabis ativa dhe ka vë në pranga 4 persona të cilat ishin duke transportuar drogën drejt Durusit. Burimi zyrtare policore në Durus bëjnë të ditur se pas sinjalizimve të marra për këtë dativ të trafikimi të lëndë në nërgotike, specialistë të seksionit të luftës kundër drogës kanë organizuar operacionin stafeta. Te ura gjores në fushkruj uniformat blu ndërhyn dhe ndaluan dhe otomjetet. Në automjetin e parë udhëtoni shtetësit Berim Çela nga Fushkruja dhe Sajmir Koçi nga Durrësi. Njëkohësisht punojës po së policisë së shtetit bllokuan dhe një automjet të dytë, i cili ishte duke shoqëruar automjetin e parë. Në automjetin e dytë gjendeshin shtetësit Arbenziri nga Kruja dhe Altin Çangu nga Fushkruja. Kontrolli kryer ka zbuluar një sasi për 35 kg lëndë narkotike të llojit kanabis sativa. Burimet policore bën të ditur se ndaj katër persona të arrestuar rëndon akuza prodhimit dhe shitjes së lëndëve narkotike. Ndërkohë hetimet vazhdojnë për të zbuluar vendin se ku ishte prodhuar lënda narkotike dhe destinacionin e saj përfundimtar. Njëri nga automjetet e bllokuara është me targa italiane dhe nuk paraqitet mundësia që lënda narkotike mund edhe të tentohej për të trafikuar drejt vendit fqinj.